Salla qenka më shumë se përplot. Vetëvendosje i mban tubimet në salla sporteve e në shesh. Ata që sot na e pamundësuan sallën e madhe që ju të gjithë kishit vend për të na e ndjekur tubimin, e kemi një porosi. Edhe sot, vetëm edhe sonte, nesër e keni radhën ju dhe ja bëni vendin secilit. Të dashur qytetarë, motra e vëllezër, zonja e zotërinj, kolegë nga Kuvendi i Republikës e Qeveria e Kosovës, asambleistë të nderuar, të dashur aktivistë, këtë fushatë e kemi bërë me këmbë në terren, me zemër te qytetari dhe me kujdes për çdo derë ku kemi trokitur. Secili takim, çdo shtrëngim duarsh, cilado bisedë me qytetarë, ka qenë frymëzim për më shumë angazhim dhe besim e shpresë për ndryshimin që po vjen. Kemi punuar ditë e natë, jo për t'u dukur, por për të dëshmuar se Prishtina ka njerëz që e duan sinqerisht, që punojnë seriozisht dhe që kanë plane e projekte konkrete. Prishtina sot është një qytet që po e ndjen peshën e 4 viteve të humbura. Punët e nisura nuk janë përfunduar, projektet e premtuara nuk janë parë, e qytetari është lodhur nga justifikimet e dobëta dhe ankesat e palogjikshme. Prishtina ka pasur mundësi të mëdha, fonde të mjaftueshme dhe vëmendje kombëtare, por gjithçka është humbur mes mungesës së planit, tepricës së arrogancës, diletantizmit kronik dhe orekseve financiare të drejtuesve të saj. Qyteti i lodhur nga paaftësia menaxhuese, i mbetur peng në kaos nga një pushtet që ka humbur kontaktin me qytetarin. Të dashur pjesëmarrës të këtij tubimi përmbyllës, ne nuk e mbajmë peng qytetin. Ne e mbajmë fjalën e dhënë. Prishtina nuk ka nevojë për patronazh, ka nevojë për kujdestari. Ne nuk ndajmë favore, ne shpërndajmë mundësi dhe ne e rishpërndajmë buxhetin. Ministri i Shkëlqyeshëm i Kulturës është kryetari i duhur për kryeqytetin. Qeverisja e qytetit për ne fillon prej derës së banesës deri te sheshi qendror. Nuk na duhet kryeqytet që ngjan bukur vetëm natën dhe nga larg. Na duhet kryeqytet që shkëlqen nga pastërtia dhe organizimi. Edhe ditën e në çdo cep, dhe na duhet rendi i ri urban. Ai është edukim e punësim, shëndet dhe sport, kulturë dhe argëtim. Me punën e vet në kryeqytet, qytetari blen banesë dhe i krijon vetes e familjes vatër të ngrohtë. E nuk bën që në shtëpinë e rehatshme ta çojmë stresin e qytetit. Prandaj për kryeqytet pa stres, zgjidhni kudo hajrin e qytetit, që t'ua shoh hajrin edhe shtëpia, edhe familja, edhe fëmija. Ne duam kryeqytet ku nuk matet suksesi me prishje nervash, por me kohë të kursyer. Sot, për të shkuar në punë në orën 8, qytetari i Prishtinës duhet të zgjohet në orën 5 të mëngjesit. Shumë më tepër njerëz në Kosovë kanë qenë të pakënaqur në këto 4 vite. me komunikacionin e pamundësuar në Prishtinë sesa me krejt qeverisjen tonë qendrore. Qyteti që i lodh banorët e vet, nuk e ka qeverisjen siç duhet. Kjo mund të ndryshohet nesër, kjo duhet të ndryshohet nesër, sepse të gjithë bashkë e bëjmë Hajrullahun kryetar. Shkëlqimi i disa rrokaqiejve në Prishtinë nuk mund ta fshehë hallakamën këtu poshtë. Tashmë ish-komunari na premtoi liqe, por na dha vetëm një mal bërllogu. Komuna jonë nuk është fjetorja mes kaosit dhe mbeturinave. Qyteti nuk është fjetore a strehimore popullsie, por vendi i jetës së zgjuar e të gjallë të shoqërisë. Me dyer të ngushta, kullat e larta po e fusin qiellin e qytetit në xhepin e oligarkut. Korrupsioni, të dashur miq, është forma ekonomike më varfëruese. Ndërtimet në komunë janë më shumë ndërtime për ndërtuesit sesa për banuesit. Me neve, banuesit banojnë më mirë e më lirë. Kur ne fitojmë, qytetarët përfitojnë. Kundërkandidati i kryetarit tonë të ardhshëm erdhi me premtime të mëdha dhe me fjalë të buta, por në fund Prishtinën po e lën rrëmujë dhe pa drejtim. Ai s'ishte kryetar i qytetit, aq më pak i kryeqytetit, sepse ishte veçse projekt i vetes për veten e tij. Ai mishëron atë çfarë duhet refuzuar në çdo komunë të Kosovës: abuzimin e keqmenaxhimin, paaftësinë dhe delirin. Dhe pasi humbi 4 vjet në dështime, rikandidimi i tij është fyerje edhe për inteligjencën, edhe për logjikën e qytetarit të Prishtinës. Në fakt, kjo përveç se kërkesë për mandat të dytë, është kërkesë për të harruar mandatin e parë. Tani jemi të gjithë bashkë këtu sonte dhe jo vetëm, për të mbështetur vizionin e Hajrullah Çekut, një vizion të qartë, të zbatueshëm dhe të drejtë, një qytet për njerëzit, një kryeqytet për Republikën. Ky vizion është për një Prishtinë që nuk është vetëm privilegj për disa, për ndonjërin, por është mundësi për shumicën, për shumëkë. Hajrullah Çeku e sheh Prishtinën si qytet të bashkëpunimit, të shkencës e të kulturës, të zhvillimit të qëndrueshëm. Ai dëshiron ta bëjë kryeqytetin shembull të qytetarisë, ku secili ndjehet pjesë e të përbashkëtës. Hajra do t'i japë fund stagnimit dhe do ta çojë qytetin drejt modernitetit, transparencës dhe progresit. Do ta kemi një Prishtinë që nuk arsyetohet më, por ecën përpara. Hajrullah Çeku, krejt ndryshe nga kundërkandidati i tij, është përfaqësimi i asaj që qytetarët kërkojnë sot: ndershmëri e vizion, efikasitet dhe guxim për t'u përballur me vështirësitë që bëhen sfida të tejkalueshme, me problemet që bëhen zgjidhje të qëndrueshme. Ai është kryetari që do t'i japë qytetit frymën që meriton, të drejtën që i takon. Tani, të nderuar të pranishëm, gjithçka është në duart e qytetarëve. Zgjidhja është shumë e thjeshtë: numri 105 që paraqet ndryshimin pozitiv të gjendjes aktuale. Ose ai numri tjetër që nënkupton vazhdimësi të degradimit edhe më rëndë se kjo gjendje. Le ta bëjmë të dielën ditën e ndryshimit, ditën kur qytetari fiton mbi paaftësinë. Le ta bëjmë Prishtinën tonë sërish qytet që frymon e frymëzon përherë e kudo, që punon dhe ecën me dinjitet për mirëqenie. Të dashur qytetarë të Prishtinës, Politika e kryeqytetit është një herë vullnet, pastaj edhe ekspertizë. Kush ka vullnet për qytet të jetueshëm, gjen ekspertë sa të dojë. E kush ka etje për korrupsion, gjen ekspertë sa t'i duhen. Në 12 komuna të Kosovës, Lëvizja Vetëvendosje ka paraqitur për votim në balotazh kandidatët e saj që i kanë të ndryshme fushat e ekspertizës, por të gjithë kanë të përbashkët vullnetin politik për kthimin e qyteteve nga grumbuj zonalë popullsie në bashkësi me jetesë të begatshme. E di se shumë bashkatdhetarë janë kthyer në këtë fundjavë pikërisht për balotazh. Shkaku i mërgimit, të dashur miq, nuk është jeta në Republikë, por mbijetesa në komunë. Republikës së Kosovës dhe kombit shqiptar në përgjithësi i nevojiten trimëri të reja. Nuk mund të ecim përpara thjesht e vetëm me trimëri të vjetra apo fare pa to. Nga Mitrovica në Prishtinë, nga Gjilani në Pejë, nga Prizreni në Viti e Kaçanik, nga Gjakova në Fushë-Kosovë e Kastriot, nga Vushtrria në Rahovec, i kemi 12 kandidatë që do të përballen me krimin e do ta ndalojnë atë, që do t'i zhvillojnë qytetet e do t'i lartësojnë ato. Këta janë mishërim i trimërive të reja që i duhen Republikës, komunave dhe kombit mbarë. Unë jam shumë i bindur se kjo do të ndodhë, sepse kurrë më parë Kosova, e posaçërisht Prishtina, s'ka qenë kaq e bashkuar në një ndjenjë të vetme. Është koha për ta kthyer qytetin te qytetarët. Është koha e Hajrullah Çekut, është momenti i Prishtinës që ngritet. E kemi nisur me shpresë, po e mbyllim me besë. Nesër fiton Hajra, nesër fiton Prishtina. Ju faleminderit shumë.